Letëshojmë se si reagojnë gjyshja, kur kupton se mund të incizoj serialin e sajtë preferuar. Sulejmanin muj me incizu! Ju sjellim argëtim pa fund në shtëpi tuaja. Tani me Smartbox, për herë të parë, regjistro programin tënd të preferuar dhe shiko atë kur ti ke kohë. Smartbox nga IPKO, tani në dispozicion për të gjitha pakot HD. IPKO, në shtëpi.